Të dashë shqiptarë sot mua do të më vind të turp të isha grek, sepse etimologët grek thonë që fjalla limani vjen nga turqishtja liman, e kuptone po jo, limani është trajta shquar e gjusë arvanitasve, por liman është gjetur edhe në gjuhën e greqishtës së kapadoqas. Liman është gjetur edhe në greqishtën pontike, është varianti dorik, liman. Dhe vjen nga helenishtja lasht, limen. Por limen ishte dialekti atik, liman ishte dialekti dorik mesapik. sapik. Gjuha shqipe zhvillohet si pas ligjive fonetike të dialektit dorik, mesapik. Këtë kam zbuluar unë. Kjo vjetre të këfjala Pordhe që në gjuhën e atikës u bë pordhi dhe në gjuhën e kapadoqas dhe në gjuhën e greqishtës pontike u bë pordha, një lojësë në Shqipë. Fjalla kampe që do të thotë gjuhi përkullur, këmb, u bë kambi në gjuhën greke të atikës dhe u bë kamba në gjuhën ilire dorike dhe në gjuhën greke pontike. Në gjithë rast, eja bëhet i në gjuhën e atikës dhe a në variantin dorik. Të dashu shqiptar në gjuhën me sape është shkryir rasa gjinore dhe dhanore. E njëta gjë ka ndodhur edhe në gjuhën helene por të këduali, si që shikoni. Fjala limene, që do thot limani, duali, është një lloj në gjinore dhe në dhanore, një lloj se në gjuhën me sape dhe në atë ilire dhe në atë shqipe. Gjë më e bukur është kjo. Në gjuhën shqipe është krijuar rasa dhanore dhe gjinore, dhe dhanoria limeni që është në gjuhën atikës është limani në dhanore, në gjuhën e Cakonias, dorike dhe në shqip. Dhe është shkrirë gjinoria dhe dhanoria në shqip dhe në gjuhën e Cakonias të dashur shqiptarë. Kjo është me të vërtet e lemeritshme. Prova e fundit që fjala limani është fjali lire e trashguar dhe jo e huazuar nga turqishtja, do më thënë kjo është për të vënë kujën, kjo provojt në fjallor në gjuve indoropiane, fjalla limen, ka të njëtën origin si fjalla limon, që do të thotë lëndin. Pra dhe fjalla lëndin e Shqipes, ka origjinën e gjuhës ilire, si që shikojmë, dhe do të shikojmë në një film tjetër. Këtë zbulim e bëra tani, gjatë gjirimit filmit. Nuk e dhja që fjalla lëndinë e Shqipës vjen nga ilirishtja, ju betohem. Dhe, si që shikoni, në gjuhën kelte, është me a, liam hajn, ose liam Pra, në gjuhën kelte, është ruajtur varianti limanë. Një lloj në gjuhën e Cakonias është druetur fjala liman. Ky është dialekti dorik. Pra ilirët kanë folur një lloj si keltët dialektin dorik. Ne keni para syve Pra, fjalori juve indoropiana që botova në vitin 2004 të regon që fjala liman është e njëjtë në gjuhët kelte, në gjuhët albane, në gjuhën e cakonjas, në gjuhën e greqishtes pontike, në gjuhën e greqishtje së Kapadocas, dhe i lirët kanë folur një dialekt helen, është e qartë. Fjala liman është e trashguar dhe nuk vjen nga turqishtja. Gjëja më e lemerishme është kjo, në gjuhën greke të sotme, fjala limani jo vetëm që vjen nga Shqipja, por gjuha greke e sotme i ka humbur të gjitha rasat e lashta i liro helene. Ka humbur rasën dhanore, ka humbur rasën kalzore. Si që shikoni shkri rasa kalzore dhe rasa emrore në helenisht, pra praktikisht kemi vetëm dy rasa. Emrore Limani, Gjinore Limanu, Kalzore Limani, Thirore Limani, pra praktikisht egziston vetëm rasa emrore dhe gjinore, të gjitha raset e tjera janë zhdukur. Kthehemi prap të gjuhelasht helene ilire, dhe këtu janë të gjitha rasat madhi dhe duali. Dhe përsëri e theksoi, fjala limeni në dhanore është një lloj si shqipja limani në dhanore. Kopje. Kjo që po shikoni në monitor është e pabesueshme. Etimologët grek kaq e urrejnë gjuhën shqipe sa thon që fjala limani ka ardhur nga greqishtja e Bizantit në gjuhën turke dhe prandaj ka ardhur në greqishtën e sotme. Pra ata e pranojnë vetë që nuk janë pasardës të Bizantit, janë gati të sakrifikojnë të gjithë historinë e tyre vetëm e vetëm që fjala Limani të mos jetë nga gjuha dorike shqipe. Deri në këtë shkallë shkon turbo helenizmi. janë gati të shkatrojnë të gjitha bibliotekat, të gjitha librat, të gjithë kulturën helene, vetëm e vetëm që ajo të mos jetë shqiptare. Dherë në këtë pikë arin helenet, ka që u rejtje kanë ata ndaj kulturës ilire. Tani ju e gjykoni veç farë kanë dodhur, gjuha greke e sotme është e shdukur, nuk eksiston gjuha lashtë helene, të gjitha rasat helene eksiston në gjuhën shqipe dhe në gjuhën e cakonjas, dialekti dorik, spartan. E faleminderit shumë të dashur shqiptar dhe mirupafshim në filma të tjerë shkencor.